Turistat dhe vizitorët duhet të ishin impresionuar nga bukuria natyrore e liçenit të Komanit, por e kundërta ka ndodhur. Ata janë zhgënjur nga tonelata mbetje urbane që pluskojnë prej ditësh mbi ujë. Mbetjet, sipas autoriteteve, vijnë nga lumenj një përrenjë që derdhe në liçen, si nga jashtë Shqipërisë ashtu dhe nga zona të administruara nga Bashkia Kukës, ajo e Tropojës, apo nga lumi i Shalës, që administrohen nga Bashkia e Shkodrës. Dhe kjo është një situatë përsëritur. Keshi nisi një aksion për pastrimin e liçenit, për të përmirësuar situatën e rënduar, kryetari i Bashkisë së Vau të Dejës, Kristian Shkreli, u ka bërë thirrje bizneseve që operojnë në lumin e Shalës, prej ku vijnë një pjesë mbetjeve, të bëhen pjesë e aksionit të pastrimit, pasi një pjesë të faturës së ndotjes së liçenit e mbajnë edhe ata. Të gjithë bizneset që janë në lumin e Shalës vinë të lidhin një kontrat me Bashkinë e Vaudejsit për heqjen e meturinave, por jo heqjen e meturinave në ujrat e hidrocentralit, por meturinave të cilat prodhojnë bizneset në lumin e Shalës. Situata është përsëritur pak kohë më parë ky fenomen, çoi në këtë zonë zëvendës kryeministrën, njëherësh ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku dhe ministren e turizmit dhe mjedisit Mirela Kumbaro, të cilat kërkuan një zgjidhje afatgjatë, duke sjellë në vëmendje faktin se pjesë e mbetjeve vijnë edhe nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut përmes lumenjve. Liçeni i Komanit gjithmonë më shumë po kthehet në një atraksion turistik. Nëpërmjet tij kalohet për në lumin e Shalës, një prej destinacioneve kryesore të turizmit veror. Por ndotja e tij nga mbetjet urbane rrezikon të dëmtojë zhvillimin turistik të kësaj zone, nëse nuk do të merren masa për të parandaluar këtë fenomen.